Përshëndetje, zënës të dashur. Besoj se jeni mirë. Fillimisht duhet ju prezentohem. Unë jam Faton Ganiu, arsimtari arsimit fizik dhe shëndetësor. Pranë shkollës filore Qirili dhe Metodi, e cila ndodhet në fshatin Straqic. I falënderoj për nga mbështetja teknike, kolegun tim Driton Miftare, si dhe falënderit për përcjelljen cilën do të bëni gjatë këtyre minutave. Lëndarësimit fizikë dhe shëndetësor, dim se zhvillohet krejtësisht ndrysh në ambient të hapun apo në ambient të mbyllur në sala sportive. Por, nga që dim se orët tani nga disa shkaqe, po mbahen në përmjet rrjeteve sociale, unë vendosë të marrë iniciativë të zhvilloj një orë në këtë formë, ku tani do t'ju prezentoj temën cilën do t'a shtjellojmë së bashku dhe disa ushtrimeve trupore për temën për kalse. Tema e radhës cilën doja ta shtjelloj së bashku me ju është parandalimi i deformiteteve të bushtit kurrizor. Nga që kohë gjatë të qëndrojmë në shtëpi, apo jemi duke qëndruar, ndonë se dykush anon apo ankon nga një lëndimi bushtit kurrizor cilën të t'i cekim tani, ose për mos të fitu një lëndim në boshtin kurizor, do të cekit disa ushtrime, cilet do të në ndihmojnë për parandalim një në tyre. Tri kujtojmë diçka se çfarë është boshti kurizor, edhe pse e di se kemi mësuar gjatë orës arsimit fizik dhe shëndetësor, si edhe gjatë orës së biologjisë. Tri kujtojmë se çfarë është boshti kurizor, apo shtylla kurizore. Shtylla kurizore, koluma vertebralis, shtrihet nga baza e kafkës deri te kompliku. Shtylla kurizore është një strukturë komplekse, me cila siguron stabilitet dhe lëvizshmëri të trupit të njerëzit. Është e përbërë nga 33-34 nazash në gjuhët popullit apo ndrysh vertebra, shërben si shtyllë për mbajtjen e trupit të drejtë, ndërsa si njëkohësisht është edhe pjesë mbrojtëse e cila mbron palcën kurizore. Shtylla kurrizore ka tri funksione, është mbështetës, të cilën e cekam më nalt, është mbrojtës ndaj palcës kurrizore, si edhe kryen e lëvizjet. Neve më tepër do të na intereson kjo pjesa e tretë, ku na intereson lëvizjet e boshtit kurrizor. Kalim të pjesa e tjetër, deformitetet e shtyllës kurrizore. Shtylla kurrizore ka tri deformitete, të tri deformitete, skolioza, kifoza dhe lordoza, vijnë nga lëndimet të dëshiruara apo të padëshiruara, cilët i bën vetë pozicioni i njeriu, cilën e marim gjatë tërditës, njëkohësisht gjatë prezentimit të si cili deformitet, dhe të prezentoj edhe cilët pozicione kur i merë njeriu shkakton atë lëndim apo deformitet ndaj boshtit kurrizor. Kalojmë deri te prezentimi dhe shtjellimi i sicilit lëndim ndaj boshtit kurrizor. Për skoliozën tani do të flasim, ku vetëm se shihni në fotografi është mjaft e qartë, mjaft i qartë lëndimi, ku skolioza merr lakim apo boshti kurrizor merr lakimin e shtyllës anash, e cila sipas këtij lëndimi jep shtyllës kurrizore një pamje të shkronjës C apo S. Ky deformitet vjen nga atrofimi muskujve ansor të muskujve të barkut apo qëndrimi tepërt në një anë me njanim i trupin nga anë e majtë e djathtë ose para trapa, si edhe forcimi një pjese apo edhe një ngarkesës të një muskuli, tjetër nga ndërsa muskuli i kundër bën streshen apo zgjatje të tepër. Kalim tek deformiteti tjetër, kifoza ose përthyrje e trupin nga para, është e rritje e lakimit në pjesën e kraharorit, pjesën torakale, e cila ndryshe e quajmë gung apo në gjuhën popullore e quajmë si gërba e shtyllës kurrizore. Kjo pjesë veçanërisht është e dukshme nga pozicioni ultë, ku shpatullat të rrihen para, kjo lëndim ndonë se muskujt e para pjesët e muskujve pectoralis major minor, apo muskuli deltoid i parëm, janë më të forë se sa pjesa e prapme, ku është trapezi romboidi apo muskujt e deltoidi të pasëm, dhe latissimus dorsi të rrihen muskujt para, si edhe
poziționi cu mari cod jat që ndremë në celular me kokën të kurun para, apo që ndremë gjatë ushimit dhe kryerës të detyrave, lezimit të një libri, por me pozicion të palakmushëm dhe i bushtit kurizor. Pjesa e tretë e këti deformitetit të tretë lordoza, është e mërtuar si ndrysi pjesë e lumbalit të boshtit kurizor, ku e vrejmë në pjesën e fotografinë e parë, është pjesën normale, e dyta është lëndimi ku shkaktohet, ndërsa në fotografinë e tretë e kemi pozicionin më të qartë dhe pasqyrën më të qartë se si ka ndodhur lëndimi. E vrejmë se nuk është vetëm tek pjesa e lumbalit të boshtit kurizor, po është lëndimi edhe të shputat e këmbëve gjujt edhe të kokërdhokat. Ndërsa në përgjithësi është dhe muskulatura e muskujve të barkut, ku ndoshta nuk është forcimi i madh, ku duhet të mban stabilitetin e trupit. Shkakun nga se vinë këto deformitete, do të cek disa shkaqe nga se mund të vinë, me thamë pak më herët pozicion ju i regullt i trupit, ku merët lëndimi i boshtit kurizor, qëndrim i ullur apo në këmpë, menjanimi i trupit anash para mbrapa, dhe kalimi i boshtit kurizor nga ndonjë pjesë e muskulit i cili është më i fortë dhe tërhesh trupin nga aja anë. Ecja e rregull, zvarritja e këmbëve, apo kalimi shkutave të këmbëve për jashtë ose për brenda trupit, njëkohësisht edhe i gjojnjve. Bartja e çantës shkollore, e tërpesha nuk shpërndahet në formë të duhur, pjesërisht njëna pjesë në njërin krah, pjesa tjetër në krahun tjetër, por është e bartën krejtësisht në e tërpesha në njërin krah. I shtrirë me kravat në disa orë të tëra, nga një pozicion i palakmushëm i boshtit kurizor, cila jo vetëm se bëjmë qlodhje, po i shkaktojmë një lëndim tepër të madh boshtit kurizor, gjatë ushimit apo gjatë kryerjes detyrave, pozicioni i trupit është i të kurën kalon para, ose me një anon nga një në anë e majtas, djatas, ose pjesa lumbale ku e vanë në fotografi, është para, ndërsa pjesët e shpatullave që ndronë krejtësisht në mbrapa. Ka dhe ushtri, ka dhe shkaqe tjera cilat vinë, po në ceka disa, ju tani mund t'i kujtoni pozicionet brenda ditës, ose në momentet ndryshme i merë boshti kurizor, ku mund ju t'i shkaktoni një lëndim të padëshiruar boshtit kurizor. Duat ju prezentoj edhe disa ushtrime. Këta ushtrime i bëra njëkohësisht nga ambienti njëjtë ju si jeni në shtëpi, nuk zgjodha ndo një ambient më të mirë, shkaku se doja t'ju ngjashsoj juve nga vendi dhe pozita ku të shëndodheni. Tani do t'ju prezentoj disa ushtrime formimi. Ushtrimet e formimit i përzgjodha disa cilat do të na ndihmojnë ndaj boshtit kurizor. Besoj që nuk do t'jemi gjatë, do t'jemi shkurt dhe do t'jemi decet, ndaj prezentimit të ushtrimeve. Ushtrimin e radhës cilin do t'a prezentoj janë ushtrimet e formimit, ushtrime cilat do t'kryjnë funksion gjatë prezentimit të deformiteteve trupore cilat mund t'na paraqiten. Muskujt e qafës janë më së rëndësishëm gjatë zhvillimit të tyre, nga se bartin tërpeshën e kokës. Këto ushtrime do t'i bëjmë me përsëritje 8 nga deri në 12 herë. Kalimin e kokës anash majtas, djathas, para mbrapa me përsëritje 8 deri në 12 herë. Shikimi duhet patjetër të bëhet nga i pozicion, deri ku është fillimi dhe mbarimi i ti. Njëkohësisht edhe kjo ushtrim bën përsëritje 8 deri në 12 herë. Rrotullim rreth boshtit, muskuli i qafës, i cili bën zemjen e saj dhe forcimin e muskulit të qafës, sternocleidomastatinum, i cili ky muskul do të na ndihmon për bartjen e saj e tërpeshës. Tani nga ky pozicion do të bëjmë edhe zgjatjen e muskujve të qafës, të cilët i bën nxemjen para saj, të rreqen e muskujve të qafës para, si dhe shtytjen e mjekrës nalt, qëndrimi bëhet nga 4 deri në 6 sekonda. Të rriqin e muskulive njëkohësisht të anash,
Cëndrimi sa i bën në këtë pozicion merë 4 deri në 6 sekunda. E pa që tërthueshme është në të dyja anët. Ushtrimi radhës, njëjtë është ushtrim formimi, po njëkësisht do të bëjmë stretching, apo zgjatjen e muskujve të shpinës, muskulin latissimus dorsis edhe muskujt e barkut, rectum abdominalis edhe pjesë abdomenit. Ushtrimi i parë është e ushtrim statik, ndërsa ushtrimi i dytë është ushtrim në levizje dinamike, e cili bën njëkësisht zgjatje dhe forcim të muskujve të shpinës, si dhe muskujve të barkut, si dhe pjesë e gluteusit dhe muskujve të kampës. Njëjtë atë ushtrime përim përsëritje nga 8 deri 12 herë. Ushtrimin e radhës, ky ushtrim bën nxemjen dhe muskujve të mesëm të trupit, muskujt e barkut, ku bëhet rrotullimi rreth boshtit nga 8 herë deri në 12 majtas, 8 herë deri në 12 djathtas. Pozicionin cilën e marrim tash, këmbët i zgjonim pak më tepër se sa gjerësia e supeve, bëhet prekja para, mbrapa, si dhe zgjatja muskujve të mbrapëm të këmbëve, hamstrings grupi, si dhe forcimi muskujve të shpatullave, dhe forcimi muskujve të barkut dhe të shpinës. Ushtrimi i radhës është zgjatja dhe forcimi muskujve të shpinës, barkut dhe muskuli gluteusi, si dhe muskujt hamstrings grupi. Ky pozicion merret nga mbështetja e shuplakave të dorës në mur, shikimi bëhet para në majtë e gjishtë rrenjeve, si edhe levizja amortizohet nëpërmjet muskujve të barkut. Ky ushtrim bëhet njëkohësisht 8 deri 10 përsëritje. Ushtrimi i radhës, cilën do ta bëjmë, është ushtrim nga gjimnastika sportive, improvizim i urës, cilin e bëra me mbështetje në mur, shuplakat mbështetje në mur, shikimi bëhet në majtë e gjishtë rrenjëve, si dhe përcjellja bëhet me amortizim me muskujt e barkut, muskujt e shpinës bëjnë forcimin e saj, ndërsa muskujt e barkut kanë stabilitet dhe zgjatje. Ushtrimi i radhës është stabilitet, balansim, si dhe zgjatje e muskujve të barkut dhe të shpinës. Njëkohësisht dhe muskujt e këmbës bën zgjatje, pjesa e poshme apo gjunje cili është i shtrim, bën forcimin apo zgjatjen e muskujve të quadricepsit, pjesa e parme cila është e shtrime, bën forcimin dhe si dhe stabilitetin e trupit. Pa tjetër do të kemi fokus deri në atë mbarimin e detyrës, si dhe përcjellja e shuplakave të dorës. Ushtrimin të radhës, cilën do të përcjellim, është forcimi muskujve të qafës, sternidokleidomastoidum, si dhe pjesa e muskulit të trapezit. Ushtrimi bën ngritje e kokës lartë, përcjellja e shikimit majtas, djathtas, dhe kalimi i kokës poshtë. Ky ushtrim duhet përsëritet nga 10 deri 12 herë. Ushtrimin e radhës e kemi stabilitet, zgjatjen e pjesës së muskujve të parëm të trupit, pjesën pectoralis major dhe minor, si dhe pjesa e parme e deltoidit, ndërsa në mes këmbëve vendosim një top apo çfarë do të keni në shtëpi, vetëm gjërsi të kokërdhokave apo të gollganeve, mos i shkaktojmë deformitet eshtrave të mesëm të trupit. Ushtrimi bëhet nga 8 deri 10 herë. Përcjellja bëhet në shikim në majtë gjishtrinjve, dhe një kosisht bëjmë zxatje, duhet kemi të nga dalë gjatë levizjes. Tani bëjmë stabilitet dhe forcim të muskujve të shpinës, gluteusit, si edhe pjesës së shpatullave. Në ushtrimin e radhës, kemi për detyr bartjen e peshës në mes të trupit, si edhe forcimi muskujve të shpinës, gluteusit, si edhe forcim i muskujve të shpatullave, ku shpatullat bëjnë levizje dinamike. Nërsa muskujt e shpinës, gluteusit dhe hamstrings grup bëjnë pozicion statik, stabilitet të trupit. Levizjet kryen nga 10 deri 12 herë, nga një në anë majtas, si dhe djathas barkjen e topit dhe kthim në vend. Ushtrimi i radhës është improvizim i teknikës së notit crawl para, ku këmbët janë të shtrirë apo të zgjatu në anësh, kryen stabilitet apo balans, nërsa krau të rishpara improvizimi teknikës së notit, ku bën zgjatjen e muskulit
muskujve të shpinës dhe balansimi muskujve dhe forcimi muskujve të barkut. Ushtrimin e radhës e mërtoj me emrin blank, cilin e kemi të njoftën mjafshëm, bën stabilitet dhe forcimi muskujve të barkut. Shikimi para, ky element duhet ekzekutohet nga 30 deri në 60 sekonda. Ushtrimin e radhës dhe pas këtij kemi në form challenge apo përsëritje si edhe garim me shokët dhe shoqet, ku duhet ta bëjmë çdo ditë për forcim e muskujve të barkut, mos të vinë deri te ato lëndime cilët i pavë në fotografi. Muskujt e barkut në stabilitet e trupit, njëkohësisht edhe muskujt e shpinës cilët do të ndihmojnë për mbajtjen e peshës të boshtit kurrizor. Mbaruam me demonstrimin e ushtrimeve apo këtyre elementeve, besoj se nuk isha shumë i gjatë sharimit të tyre, por njëkohësisht ju falenderoj për vëmendjen, që patët durim deri sa prezentova ushtrimet, demonstrimin e tyre, njëkohësisht edhe për sharimin edhe lëndime cilet mund të na vinë gjatë deformiteteve apo pozitave të pan lakmueshme të cilat i bën trupi i njerëzit. Tani në fund, besoj se këtë demonstrim i ushtrimeve me sharim do të ndikoj në të mirën të shëndetit tuaj, për çfarë do që e keni nevojë, jam në ndihmën tuaj, këtu e keni edhe emailin tim, ku mund të më kontaktoni për çfarë do nevojë e cilën e keni. Ju falënderoj për vëmendjen, besoj se hera tjera do të jemi edhe më të kadalshëm dhe më të vëmendshëm për çdo aspekt. Ditë të mbarë dhe të mirë për ju.